10 muaj pas prezantimit, koronavirusi ka çuar drejt vdekjes më shumë se 1 milion persona në të gjithë botën. Mjaft prej pyetjeve të ekspertëve lidhur me faktorin e ri patogjen vazhdojnë të mbeten pa përgjigje. 5 ekspertë kanë përzgjedhur se cilat janë sipas tyre pyetjet më pikante. Si koronavirusi mësyu në botën njerëzore? Conor Bamford, studiues i virologjisë në Queen's University të Belfastit, beson se pyetja më e rëndësishme që ende nuk ka marrë përgjigje është se si koronavirusi i ri mësyu në botën njerëzore. Siç vënë duke, për të evituar shfaqjen e një pandemie tjetër, është e nevojshme të kuptojmë se në çfarë mënyrë faktor patogjen si COVID-19 përsillen te njeriu. Megjithëse fillimisht të gjithë besonin se COVID-19 u shfaq në dhjetor 2019 në tregun e peshkut në Wuhan të Kinës, e vërtetë është se pacienti i parë që u smur atëherë nga pneumonia virale nuk kishte asnjë lidhje me tregun. Rrjedhimisht COVID-19 për herë të parë u shfaq diku gjatë. Elementi pandemik i koronavirusit është dëshmuar se përcillet te macet, qenë, tigrat e tjerë, kështu që është emergjente të mësojmë se si u përcoll COVID-19 te njerëzit. Imuniteti? Imuniteti është një tjetër enigmë që sipas Sara Kadi, bashkëpunëtore e kërkimeve klinike në imunologjinë virale në Universitetin e Cambridge-it, ka rëndësi të jashtëzakonshme. Vallë, a mund të zbulojmë nëse dikush është i mbrojtur? Madje edhe sot, megjithëse janë kryer 10 studime, nuk e dim se cilat pjesë të reagimit imun janë të nevojshme për evitimin e një riinfektimi të mundshëm. Njohja e elementëve që dëshmojnë imunitet është e rëndësishme për dy arsye. Nga një anë do të na tregojë nëse dikush rrezikon të infektohet sërish dhe nga ana tjetër do të përshpejtoj procesin e vlerësimit të eficiencës së vaksinave të mundshme. Ndërkaq, diçka e tillë siç u duket edhe nga treta më të hershme të koronavirusit është shumë e vështirë. Vaksina? Të gjithë shpresojnë në zbulimin e një vaksine rezultative. Çfarë do të thotë arritja e këtij objektivi? Eni Moore, pedagoge biokimist dhe i biologjisë molekulare në University College Cork në Irland, thotë se në plana fatgjat një vaksinë rezultative do duhet të ofrojë mbrojtje nga koronavirusi në masën 50% pas shaktuar reaksione serioze. Pyetja më e madhe është kozgjatja e mbrojtjes që do të ofrohet. Po që se është afat shkurtër, atëherë si do të mund të forcojmë imunitetin në nivelet e dëshirueshme? Po të mos ketë sukses në plana afat shkurtër, atëherë krijojmë probleme të tjera. Për shembull, si do të garantojmë një bashkëpunim botëror dhe angazhim, kështu që vaksinat që po provohen sot të mos kenë fatin e vaksinave kundër SARS, kërkimet për të cilin u ndërprerën befasisht dhe përfundimisht. Është e sigurt që në të ardhmen do ndeshemi edhe me pandemi të tjera. COVID-19 do të na ndryshojë mënyrën e sjelljes? Vallë, mënyra e sjelljes që na mbron nga COVID-19 a mund të integrohet përgjithmonë në jetën tonë? Pedagogët e psikologjisë shëndetësore në University College të Londrës, Susan Michie dhe Robert West, vlerësojnë se teksa koronavirusi erdhi që të mbetet, të gjithë duhet të adoptojmë një gamë të gjerë sjelljesh me qëllim që të mbrohemi dhe të mbrojmë edhe të tjerët rreth nesh. Distancimi social, maska dhe antiseptikët, mosprekja e fytyrës me duart papastra, shmangja e çdo grumbullimi, vetizolimi në banesë dhe kryerja e testit nëse kemi simptoma, janë disa nga sjelljet që po ndjekim muajt e fundit. Sfida më e madhe është që këto sjellje të adoptohen nga të gjithë dhe të ruhen në kohë. Kjo kërkon kuptimin e mekanizmave që transformojnë dhe konservojnë e sjelljen njerëzore. Është e nevojshme të armatosim njerëzit me aftësitë që kërkohen për zhvillimin e një farë rutine që përfundimisht do të volojë në sjellje të zakonshme dhe të japim kohën dhe mbështetjen sociale që lipset për të arritur kjo.